Nga e hëna 15 shkurtit dhe rrimë 19 shkurt, mësimin e të gjitha shkollat 9 dhe të mesme do të zhvillohet vetëm online. Lajmin e dha vetë Ministre e Arsimit e Vist për mes një njoftimi në rjetet sociale. Si pas Kushit, shkak për këtë vendim është përketsimi i motit pas i parashikohen rënje theksuar e temperaturave dhe reshje dëbore në të gjithë vëndin. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Arsimit Parauniversitar, si dhe të gjitha zyrat arsimore e Drejtoritë Rajonale në vend, po punojnë intensivisht për të marrë të gjitha masat e nevojshme që të garantohet mbarvajtja e këtij procesi. Ky është skenari i tretë që Ministria e Arsimit po aplikon në sistemin shkollor, skenar që ishte pjesë edhe ndaj masave anti-Covid.